Vetëm një ditë më pas, kryepolici Gledis Nano ka paralajmëruar drejtuesit e rinj të policisë së shtetit se janë në provë, se cili do të vlerësohet bazuar në meritokraci dhe integritet, perceptimi i qytetarëve primar për vlerësimin e punës. Jeni në provë, u ka thënë Nano gjatë prezantimit të tyre. Pas ndryshimeve në 11 drejtori qarqesh, Gledis Nano zgjodhi të parin Elbasanin për të bërë prezantimin e drejtorit të ri, Ardian Çipa. Po ashtu, Nano njoftoi edhe për 6 emërime të reja në nivele të dyta drejtuese. Krenar Muço u vendos drejtori i ri migracionit. Ish-drejtori i policisë së Fierit, Ferdinand Mara, emërohet drejtues i drejtorisë së analizës dhe informacionit kriminal. Pjesë e emërimeve të reja janë edhe Artur Selimaj, zëvendës drejtor për sigurinë dhe policimin në komunitet në Elbasan. Në të njëjtën detyrë, por kësaj radhe në Berat, transferohet nga Elbasani Albert Nushi. Zëvendës drejtorët e hetimit të krimeve ndryshojnë në Vlorë dhe në Durrës, ndërsa Gledis Nano ka emëruar përkatësisht në To, Ilir Dedjan dhe Lorenc Metën.